Sekretari Amerikan i Thesarit ka thënë se Rusia është duke vazhduar mbështetje për rebelët të Ukrainë. Ka prova se Rusia vazhdon të lejojë lëvizjet e lirë të armëve, fondeve dhe luftëtarëve për te kufive të saj, dhe hapat e ardhshëm të presidentit Putin nuk janë ende të qarta, ka thënë ai. Këto komente janë bërë pasi sekretari Amerikan i mbrojtjes, Hegel, ka thënë se Rusia ka larguar mira trupa nga kufiri me Ukrainën. Ndërkohë një zyrtar i lartë i NATO-s ka thënë se ministrat e mbrojtjes së aleancës Veri Atlantike do të diskutojnë për mundësinë e vendosjes së përhershme të forcave të shtetit lindor të bllokut si përgjigje ndaj veprimeve të Rusisë në Ukrainë. Në takimin e 3 dhe 4 qershorit në Bruxelles, ministrat do të rishikojnë marrëveshjen e vitit 1997 midis NATO-s dhe Rusisë, sipas së cilës aleanca duhet të përmbahet nga stacionimi i përhershëm i forcave luftarake. Disa vende ish sovjetike të cilat janë bashkuar NATO-s kanë shprehur shqetësime për sigurinë e tyre pas aneksimit të Krimes nga Moska në muajin mars.